Mirëdita jemi në lëndën e qytetarisë. Tema që kemi për sot, a jam unë sipërmarrës? Rezultatet e të nxënës do të përshkruajnë ndikimin në një sipërmarrësi në një komunitet, do të dalojmë tiparet e sipërmarrësve. Do të shpjegojmë aftësitë e sipërmarrësve të suksesshëm. Fjalët kyç, sipërmarrës, komunitet, rajon, biznese. Situata e të nxënës, blerje në panajir. Europa dhe unë. Pra sot në hidhemi në një kapitullin tjetër, Europa dhe unë. Objektivat e përgjithshme të këti kapitulli janë. Do të analizojmë mënyrën se si sipërmarrësit të përdorin burimet dhe punojnë me njëri tjetrin për të prodhuar mallra dhe shërbime në një komunitet. Do të dalojmë aftësitë që duhet të zotërojë një sipërmarrës si dhe detyra dhe përgjegjësitë e tij në mënyrë që të krijojë një biznes të suksesshëm. A jam sipërmarrës? Atëherë, mësuesja, mundohem të nxis pak të menduarin rreth temës nëpërmjet kësaj pyetje. Pse pli më shumë libra në panajirin e librit se në librari? Si mendoni ju? Ne mund të blejmë më shumë libra pse? Sepse aty çmimet mund të jenë më të lira. Tjetër, kemi variacione të shumta për të përzgjedhur libra. Tjetër, mendoni dhe ju disa arsye të tjera. Edhe mund të mi thoni mësuesës. Vazhdojmë. Hapni librat. Atëherë, u dozoj pak mësuesës se si do të punoni mbi informacionin e ri. Në fillim do të lexoni tekstin të ndarë në paragraf. Do të mbani shënime në një flet për pyetje të ndryshme që mund të lindin, madje edhe fjalë që nuk mund t'i kuptoni. Më pas, do të analizojmë mësuesën. Bëjmë analiza në përmjet tabeles. Qëfar dim, qëtuam të dim dhe qëfar mësova. Atëherë, ne dim që si përmarsit merë me biznes. Dim që biznes e ndimon komunitetin e shkollës dhe jo vetëm, nga ana financiare. Gjithashtu, dim që biznes e mund të funksionon edhe online. Ne mund të kemi provuar dhe në këto kohë që ndodhemi tani. Që duham të dim? Ne duham të dim si mund të bësh një sipërmarrës biznesi në vendin tonë. Dhe a kanë ndikim sipërmarrësit në jetën e njerëzve në komunitet? Tërë, duke lexuar materialin që është në libër, pasi u e lexuat, mbajtët shënime, mësuam se sipërmarrësit janë personat që përdorime të caktuar për të hapur një biznes. Të gjithë sipërmarrësit kanë cilësi dhe talente të ndryshme, por kanë tipare të përbashkëta. Praktojnë ato kryesore që ne mësuam. Atëherë, zhvillojmë shprehjet e qytetarisë. Strukturojmë shënimet të rubrikat e librit. Shënë tabelat në libër, aty janë renditur disa nga emrat e sipërmarrësve më të mëdhenj në botë, që me veprat e tyre kanë çuar përpara njerëzimi në fusha të caktuara. Pas të lexoni, të mësoni më shumë rreth tyre. Rëndisni edhe ju disa sipërmarrës të suksesshëm të komunitetit ku jetoni, nëse ka dhe nëse jeni. Gjithashtu mund të pyesni edhe prindrit dhe mund të merrni informacione për ta. Më pas, lexoni dhe përgjigjeni pyetjeve tek rubrika përgjigju pyetjeve. Detyrë. Nëse do të intervistoni një sipërmarrës të suksesshëm, çfarë pyetje do i drejtonit? Rendisni pyetjen në pletore tuaja të detyrave. Pas, mi lexoni mësuesës. Punë të mbarë.